qëllimshmeve e deklaratave rreth një fakti specifik të rrem dhe ofendues ndaj personit, si dhe apo çdo informacioni tjetër të rrem që cënojnë nderin dhe reputacionin e personit, përbën kundërvajtje penale dhe dënohet me gjop nga 50.000 deri në 1.500.000 lek dhe dënimin plotësues të përgënjeshtrimit dhe faljen publike ndaj viktimës. Nëse vepra penale është kryer nëpërmjet shtypit dhe ndonjë mjeti tjetër komunikimi mediatik elektronik, nëpërmjet rrjeteve sociale në internet ose nëpërmjet një akti publik, dënimi shtohet në dyfishin e parashikuar në paragrafin e parë. Mirëmëngjes Altin Tufa, Burg. Një mëngjeson do e thojë. Ja që më shpërqendroi gjithë kjo seri. Bozhegu, juriste. Mirëmëngjes Leonard Buduri, Burg. Disko lajmet e toa. E ku është problemi këtu? Po njëri kështu do nësi. Në fakt do të kem pak edhe Genc Seikon. Ai është përvarje komplet. Ai jo ata, Burgi përjetshëm. Në fakt, të bësh bisedë me tone dramatike me ju do të jetë autogoli më i madh, sepse ju funksionon truri ndryshe, domethënë. Unë me ty përmbaj programin, faleminderit. Falshijeve të mia që përzjedh, Altini bën pafundësisht video dhe foto. Kjo çështja e memeve është me aq sa ne ose unë edhe gjithë ata që bëjnë të zhanër, le të themi, e shohim më shumë edhe pjesën që se çka kërkojnë njerëzit. Po të shohësh pjesën e komentimeve të njerëzve, ndoshta edhe kryeministri te Basha, te opozita, le të themi, tu krijon një perceptim se çfarë mendimi kanë njerëzit për ato se çfarë thonë ato. Dhe ti e krijon ato në një formë tjetër, ironike, satirë, argëtuese, dhe përcjell një mesazh ndryshe. E kam parë që s'ke ndonjë agjend tënde personale, domethënë në shihetën, sepse javës që shkoj u morë kaq shumë me Lul Bashën, dhe prej te u mora edhe unë. Luli s'm tha gjë në fakt, por nuk është se... Më kanë thënë më shumë veta për pjesën e Lulit. Unë nuk është se e kam as me Lulin, as me Monikën, as me Ramën, me gjithë. Nuk është se është pjesë njashmëri politike, partijake. Por kanë arë shumë mesazhe që pun ke me Lulin, ku qëndron problemi që... Tani ti merresh me atë që t'i jep më shumë material për ta modifikuar, për ta... është poliagjem në arë, po, është në vërtet. Edhe ti në arë nuk je më mirë në fakt, se sa ko u bërë vite. Është ndryshe, puna ime është ndryshe. është më ndryshe. Do të provokosh me fuzësh të këto... Se dhe ti e në që këshu... Kazan, bal Kazani, po... Jo, dje vetë kryeministri tha që dhe der standard që tha të lajmin për Beketin, që kujtohet, shpifi dhe. Jo vetëm shpifi, por tha është kazanta, në anglisht do të thotë fake news. Dhe Der Standard, media e madhe austriake, është kazan, tashmë jemi gjithë jemi në nivelin e Der Standard, jemi në rregull. Do po t'ja thuash në Austri. Ti do të më tërheqësh mua në këtë llumin e Kazanit, e shoh. Kjo është qëllimi, thellë. Unë kam asnjë problem të tillë. Unë u bëj me vet. Ti nuk bën. Ti është për meme dhe me meme. Unë përzjedh meme. Ti përzjedh dhe bën disko lajmet që ka meme. Që po ti shohësh një pjesë, unë aq sa e kam ndjek nuk është se e kam ndjek shumë programin, po me si e ndjek programin, no. Jo, të Leonardit, disko lajmet. Me pasazhe, nuk është se televizion, ne edhe ata që punojnë media nuk është se ndjekin shumë media. Është pjesa më e madhe që marrim informacionin sot, që shohim diçka që është virale, dje që e marrin nëpërmjet internetit. Edhe këto lloj materialesh ose videosh shihen shkurtimisht, nuk është se sa mund shkoj programi gjysore. Së gjysore. 25 minuta, 23 minuta. Dhe l'Europa ha bisogno di Sicilia e Sicilia ha bisogno di... Po, ishte më e fundit që shpërdor. Kjo është më e parë. Kjo kanë gjetur në mend. Te programi Narti, se ke këtë profesion, që profesion ke? Nuk jam pedagog. Pedagog, pedagog, sot. Për financë, Nida, si do i fusim burg në gjithë ta tani? Se si do i dënojmë? Ajo që lexove është e shpifjes. Në të vërtet, dje, në atë që kanë mohuar që është drafti që po përgatitet, në të vërtet nga disa informacione që morëm përsa i përket dhe konsultimeve publike online, një thjesht,
është efektivisht është bërë, nuk është se merre shngrihesh në mëngjes dhe shkruan një ligj apo një nen në të cilin e referosh ekskluzivisht imazheve që në kulturën sot popullore quhen meme. Pra janë dy nivele, një po bëhet modifikim i shpifjes dhe një tjetër lidhet me memet, ekskluzivisht me imazhet. Përsa i përket memeve, meme është gjithçka ti imazhet në forma të ndryshme të riprodhimit të tyre. Po pra, në format të ndryshme të riprodhimit të tyre, ku imazhet duhet përmbaj dhe një tekst në brenda, format të ndryshme. Janë dy pra nivele disipline juridike që po futet. Shpifja e azhurnuar me këtë kontekstin e ri dhe ekstra, po i quaj për memet për të dhënë publikut. Ka një problem, tek shpifja jam dakord për elementet e shpifjes, për disa gjëra se duhet i vjet një fre. Jo gjithçka që thuhet është e vërtet dhe jo gjithçka që mund t'i thuash karshi personave je i legjitimuar që të hedhësh dhe baltosësh. Por, ja këtu dua të them, ka një diferencë, nëse marrim të dy normat juridike, kjo e memeve në mënyrën si është formuluar dhe pavarësisht se kryeministri dje e tërhoqi nga që pati një. Okej, do ta flasim, por ka një problem për sa i përket një sekond vetëm te pjesa ke lajmeve. Vetëm për sa i përket pjesës së memeve, mua ajo më preku më tepër, sepse një kërkon pëlqimin e personit, që është e pamundur për personazhet publike, sepse janë publike dhe jetën e tyre e kanë vënë në pjatës, si thonë, e para. Pikërisht, dhe janë krijuar, një që kjo s'ka kuptim, dhe drejta autorit këtu, dhe drejta vete e autorit nuk e ndalon këtë. Jo për krijimin e memeve, po të fotove që përdoren apo imazheve, e para. Dhe dyta është problemi i çfarë kuptoj me reputacion dhe kundërshtia brenda vetës, që thot ti po të vësh imazh tallës apo satirik, ti bie nga përgjegjësia penale. Sigur me tani duhet me thënë që unë do vjes sot edhe pikërisht, është absurde formulimi për mua është absurd. Një që burg. Tash nëse ne vendosim burg për këtë gjë, nuk e di çfarë do të vendosim për krime më të rënda. Por ajo që mua më shqetëson më tepër është limiti i të drejtës së satirës, që është një e drejta e satirës është e drejtë kushtetuese për mbajtur ke liria e shprehjes. Ti do lajmin, Lajmi, patjetër. Se për lajmin jemi këtu. Po. Tash unë i di këto gjëra, pastaj burimi nuk tregohet. S'ka problem. Unë ndjek e të vënë Netflixin, domethënë edhe kam ndjek edhe ato që shohim ne. Unë ndjek ato që ndjek kryeministri, është normal. Tash ku ka lindur kjo? Pse e shkrijuar kjo ngjarje? Pse është kjo? Ka pasur një shpifje për këtë ministren. Për kë ministre? Gjonaj. Gjonaj e tillë. Për hotelin. Po. Dhe ka dalë fatura. 700 euro, apo dion. To shpife që do. Që ka shkuar, ka fjetur një natë në një hotel me 700 euro, po. Kjo doli shpifje. Po. Kryeministri unë të e di, mund ta di dhe tak ngjela mund ta di, atje japin anglo-amerikanët si informacion që është i sigurt. E di dhe unë, kjo është ekskluzive kjo. Tash kjo e ka nga inati. Se unë me kryeministri kemi të shkuar në laborator, shumë serioz, më serioz në botë, kjo ka dalë falso. Tash këtë ka kap inati. Edhe po bën ligjin, kryeministri nuk ka gisht fare. Nuk ka gisht, kryeministri e bën e tilda gjithë në këtë. Gjithë e ka e tilda nga inati. Tashi, kjo pjesa, unë i kam thënë e tildës, që shiko, ti mos u shqetëso se shpifje, kështu falsifikim e kanë gjithë botën. Shumë, u bëj falsifikim në Amerikë, ne tymin e pam të unazere, për shumë. Qishe kjo... Delaware. Po, bra. E ma të shik. Shpifje, do të thonë, sajes totale. Kjo e unazës re. Ishte sajes, po. Totalisht. Po. Po arrestua pasaj në recepcionist. Ky recepcionist më duke se bënde meme. E mora vesh. Ka disa situata që nuk mendoj që është dore kryeministrit. Atëherë, në fakt, kryeministri... Një njeri që ka gjuhën e konicës të fishtës, mishërimi. Jo, ai ka thënë në intervistë që juve koti gënjen mendja se më afër Atzef Plumi do ishte me mu se sa me ju. O s'kam pas një dyshim për të. Atzefi është rrotullu 2 herë aty ku gjendet, por kjo është tjetër histori. Tani, zgjidhjen ju e ka dhënë kryeministri. Domthon, ai e bëri ligjin, ajo e bëri ligjin, por kryeministri thotë se si ti shpëtoni ligjit, do ndjekim një intervistë, një pjesë shumë të shkurtër të intervistës që ka dhënë për kolegun Alfred Leila në Politikon në Ora News. Le ta shohim cila është zgjidhja. Duket sikur është një nismë kundër jush, se ju jeni një nga praktikuesit më, po themi, të rregullt të memes, që është një lloj memoristik, që nuk ka sens fjala, por çfarë ka ndodhur? Doni vërtet i ndaloni? Jo, absolutisht,
siç ka ndodhur për ju dhe për ata që janë habitur ose mahnitur nga ky lajm, ashtu ka ndodhur dhe për mua kur më thanë. E para sepse është e pamundur edhe teorikisht dhe vetëm praktikisht që të ndalosh memet, por e dyta sepse unë jam jo vetëm njëri që më pëlqen herë të traktohem me memet, por dhe jam dhe një shius i ka hershëm i humorit edhe i humorit vizual, po themi. Për të ardhur tek përgjigjja jo absolutisht. E para njëherë që nuk bëhet fjalë për një projekt. Me sa unë u informova, bëhet fjalë për një material të shkruar nga një grup pune i ngritur, i cili po punon për kodin e ri penal. Dhe e dyta, edhe në atë material, që nuk është akoma një projekt i Ministrisë Drejtësisë, lërë më pastaj i qeverisë. Teksti është i qartë, më lejoni. Jo, edhe në atë material. Teksti është i qartë, publikimi në çdo formë, mënyra apo mjeti një montazhi të realizuar me fjalët ose imazhe një personi pa pëlqimin e tij, nëse kryet për qëllime përfitimi material etj. Është një montazh ose nëse nuk përmendet shprehjemisht është i tillë, përbën kundravajtje penale dhe dënohet me rrugim deri në 1 vit, thuhet në nenin 338 të ligjit. Pra është një nen, nuk është. Është një nen, është në një grup material, një grup pune dhe është marrë, siç unë u informova saktësisht, është marrë faktikisht nga disa kode penale të Europës, e ka Franca, e ka disa kode penale, dhe sigurisht që nuk lidhet me memet. Unë nuk kam problem nëse dikush shpreh një opinion negativ në me, se kam fare problem këtë gjë. Për mua, të në rast se më thonë gomar, është një opinion. Dakord? Është një opinion dhe s'kam problem me këtë. Natyrisht që është mund të konsiderohet fyrje, por është një gjë. Por në rast se më thonë hajdut, kjo nuk është një opinion. Kjo është një akuzë. Dhe kjo duhet tjetë lidhur me fakte. Genc Sejko është duke udhëtuar, dhe ta kem vetëm fare pak. Genc, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC. Po i the gomar është opinion, fyrje është, po është opinion. Po i the hajdut është keq puna. Si bëhet? Nuk e di, unë bëra i meme më enkele dhe panaj po largohen për drejtim pa ditur. Po ty në Angli që do të bëjmë, se këtu është gjithë hallit. Jo, s'kam iku akoma në Angli, ama ndjam. S'ke iku akoma e Shqipëri. Nuk e kam kaluar akoma kufirin, pandaj. Ate duhet ngritur patrullat, vetëm të kapin. Ti nuk e ke makinën me timor angles, nuk e duke i dhënë vetë pak. Jo, nuk e jap vetë, po jep tjetër kush. Dëgjoj, nuk është parë dëgjuar kund përveç në vendet të Afrikës ndoshta një ligj i tillë. Kryeministri e mohoi, por ligji në letër ekziston. Domethënë ligji ekziston, po në dorë ka si zbatohet, në dorë ka maliqi. Kuptoj, e qartë. Domethënë si përfundim, ne tani si do vendosim, do i themi gomar. Nuk e di se çfarë do bëni ju, unë do vazhdoj ta thras edhe gomar dhe hajdut, sepse i ka të dyja. Ja, këtu e të pronti, tek e dyta. Këtu e të pronti, tek e dyta. Gencë, në radhë parë, kur të të arrestojnë, sepse e meriton, mos i tregot gjithë shokët. Dhe mundohu të rezistosh, se ti e organizat tashmë, ti nuk je vetëm Genc Sejko. Ti e një organizatë dhe ke bashkëpunëtorët e tu, ju jeni, madje për mua ligji është i butë, ju duhet të akuzoni për terrorizëm. Në kell, duke qenë se unë edhe gjyshin e kam pasë agentuarve të huja, ti vazhdojnë traditën. Vazhdojnë traditën e vjetër. E kuptova. Jo vetëm shokët mos e spiono, po mos spiono as ata që të kanë bërë like se na fike derën. Ato spionojnë vetën. Gjithsesi unë telefonin kam me kod, kështu që nuk besoj se do arrin ta kryjnë. Në rregull. Tu Genc, u dha mbar. Gjithë mirat, jo gjithë mirat, mirë pas. Anita, një gjë s'kuptoj unë, tani tha nuk është draft, nuk është projekt,
Po është një grup pune që është ngritë për këtë, çfarë do të thotë kjo? Është një material. Do të thotë, për ta servë, do të thotë që efektivisht është një grup pune. Është një grup pune. Patjetër, sepse nuk mund të ndërtosh një strukturë normative të tillë dhe mos kesh grup pune. Jo për gjë, po efektivisht në parlament do të çohet një draft i cili do të modifikojë sërish kodin penal, se para 3 muajve ndryshoi. Po. Është grup pune, është bërë dhe kjo, është pjesë, derisa është futur ke shpifja, është shtuar një pik e shpifjes, është edhe kjo më vete, por si që është rëndom që rrjedh informacioni, nuk u përgatitën që do dilte nga zyrat, le të themi dikush nuk ka qenë besnik i projektit për ta publikuar dhe ka dalë nga brenda. Dhe u bë virale, u mor vesh që po bëj dhe kjo. E thamë pra se kishin burimet e Leonardit që tha që Inati. Jo, nëse, unë nuk dua ta marr personalisht se nuk është për te shakas, domethënë. Ideja është kjo që kur bën këto është dhënë një porosi, është dhënë një konsultohen. Pra është ngritur si problem diku, pa ngrihet një grup pune me urdhër të ministrit për. Jo, lutem. Do 2 ngjarje shumë të rënda javën e kaluar. Po 2 ngjarje shumë të rënda. 2. Po. E para. Doli Edi Rama bëri këtë filmin për Tërmetin, shumë i bukur. Mua më ka pëlqyer shumë. Aktrim, muzika besoj ka qenë Blendi Klosi që është marrë. Ishte për çmim Oscar, më thënë. Po, Elisa pasaj për filma, ja thot, nuk janë thënë gjithë emrat. Ti tani del Bryli, ta legendat e Brylit, domethënë, komplet. Ja hedhin poshtë, ka aktuar dobët. Intonacioni nuk ishe i mirë, të mere i frima, këtë dion, drita, ndritësimi, mund ta, këtë tash po t'ishe aktor i dobët, është e rëndë, kësë do duket shumë. Ky do ta kështë marrë mama që këtë të filmi vetë, kjo është me eksperiencë. Për këta ja kanë hedhur poshtë gjithë punën, po nuk e di se si duron kjo. Unë them jo burg, me varja, për shumë mandati 4. Por i kthejmë dënimin në vdekje. 4 ka këtë tani? Jo, 3-in. Po jo, po ne projektojmë ke 4. I 3 është sigur. I 4 për shumë do ta votoja, po ta bënë me varje. Jo, ne të 3-in e bëm tani me votën që do bëhet online. Po tani ky vetë që nxjerr bashën pres Mehmet. Po lekë janë shpife, kjo këtë ka si luli për të na prish mohabetin tani këtë. Po i tash i për shkak edhe e dyta, ngjarja e dytë. Tash ka dalë kanë nxjerr duke Lolita një foto të Erion Velia që kishte 7 fotografë që tash Velia nuk është për live. Velia është për kaseta të gatshme. Ti si je gati? Ti e shef, tani po e ka për live, ti aprish gjithë filmin. Tani, midis Velia dhe Lolitës, unë këtë besoj. Lolita dhe nga emri nuk është shumë... E besosh? Jo, perversion është, po ta marrësh nuk e di, ti këtë beson. Unë në ligjin. Kjo është për varje, e kupton? Velien, ti faleminderit se na sjell 2 ngjarje shumë të rënda. E kuptova Nard. Unë them që edhe ky Taulan Balla, për shembull, ka rastin në ngrenë komisionit timor për të paktën të fotos. Jo, po ai ka një komision tani. Po një tjetër, ka e ka marrë dorë, më thonë. Këto janë ngjarje shumë të rënda, na duken si u mund të kalojnë. Këto memet mos na kanë prish dhe marrëdhëniet vllazërore me Serbinë. Frikësh. Altin mos më shik. Tani, unë duhet ju përcjell, sepse sa më shumë ri me njerëz si puna juaj... Kam gjithë natë që mendoj, s'ka zënë edhe gjumi dhe që të flasim para, i ka majtë edhe shënim të në telefon, po nese, i thasë... Në emision tjetër, se... Pas ke për meme gjithë Jo, unë sinqerisht edhe për memet, më del gjumi nga herë në 2-3 natës, shu edhe maj shënim që ta bëjt mëngjes. Është me atë frymëzimin e çastit, op, ndizet lampa për një batut, për një... Jo, po ky ka hak se thot pakën sa shmiratu ligje, nuk futën në burgë. Edhe po miratua ligji gjithsesi, vër diçiturën sipër, mos e vrit mendjen, kjo është satirike dhe jo okay, e shpëton. Ose mund të përdorni fjalët e lejuara, fjala kod tashmë është gomar dhe kështu jemi në rregull. Por ta mbyll me këtë pjesën kur në këtë vend që është një meme kaq e madhe, domethënë si mund trish pa bën meme. Këto bën meme vet. Unë një që hodha dje me gjiknurin thoshte që pas Ismail Qemali, tha, është i vetëmi njeri, tha, që... Shiko, vetëm me një gjë... Kjo është një meme vetë, domethënë, gjithë kjo që thotë, ajo është meme. Vetëm një gjë fundit Keli, se edhe koha besoj është... Unë e di me që jam dakord... Shiko, da një di me që jam dakord... Nuk do e shpëllëzëm një këtë falë, ka qenë Ismail Qemali, kemi Tiranën. Se doli vetë Rama që e hodhi poshtë. Kjo është gënjimi i madh. Mund të kishte nxjerrë për shembull Majkon siç doli për teatrin, ta sulmonte ligjen, ta kishte rrëzuar.
Ti, Leonard, që ke shumë i rezikshëm. Unë them të kalën publicitet, do i përzet. Sepse kam i lirë të afajnë pas pak. Unë them të vazhdojmë pas me regjistrimet i fusin pjesë. Jo. Unë them, gjithsesi 2 klienti ke, Gencin e kishe... Unë bëm 3, unë jam okej. Nuk është çuditë. Unë kam ndërmend të vi brenda ligjit, nuk kam ndërmend ta quaj asgjë hajdut, sa herë do më duhet ta quaj hajdut, ta quaj gomar dhe kështu që do ta zgjidh këtë çështje në këtë lloj mënyre me fjalë kod, domethënë. Dhe jo nuk përzihem. Unë për vete nuk... Faleminderit për pjesëmarrjen e jashtëzakonshme.